Përshëndetje. Mirë se keni ardhur. Unë jam Daniela, maturante i gjimnazit Shote Galica dhe votuese për herë të parë. Si hera e parë që po ushtroj këtë të drejtë, është shumë e rëndësishme për mua, ashtu sikur se duhet të jetë për të gjithë votuesit, të jem e mirë informuar në këtë aspekt. Vota ime bazohet në bindje të forta politike nga vetë unë si individ. Faleminderit. Si nxënëse, jam përpjekur që bindjet e mia politike t'i bazoj në 2-3 gjëra kryesore, pika që mua më pëlqejnë nga ky sistem ku ne jemi tani. Kam vlerësuar, ose më mirë jam përpjekur për të vlerësuar sistemin arsimor në Shqipëri dhe kam vënë re diçka. 8 vitet e fundit, Shqipëria, ose më mirë sistemi arsimor në Shqipëri, ka kaluar në për etapat të ndryshme, ndryshime të vazhdueshme. Këto ndryshime, në mendimin tim, janë provë e përmirësimeve dhe aspiratave për të arritur standarde akoma më të larta nga ato që jemi tani. Gjë rastin sot, për të falenderuar ato që më dhanë këtë mundësi për të shprehur fjalën time, si dhe për të bërë një thirrje të gjithë moshatarëve të mi që votojnë për herë të parë, por edhe atyre individëve që kanë votuar për shumë herë radhase. Mos e lejni, t'ju ikë nga dora mundësia për të votuar, sepse në momentin që ju votoni, atëherë keni forcën të kundërshtoni çdo rrezik që ndjeni që po i kanoset vendin tonë. Por kam edhe një mesazh. Votoni duke krahasuar dhe duke vlerësuar. Krahasoni Shqipërinë e para 8 viteve me Shqipërinë që është sot dhe mendoni se si mund të bëhet Shqipëria nëse mbi të vazhdon të veprojë e njëjta dorë që ka vepruar deri më tani. Vlerësoni arritjet e tanishme, sepse vetëm në këtë mënyrë ju do të jeni në gjendje të siguroni vetes një të ardhme të sigurt. Shumë faleminderit. Ne kemi kërkuar mbështetje për kryeministrin Edi Rama, kemi kërkuar mbështetje për Partinë Socialiste në vitin 2013. Me premtimin e kryeministrit që në këtë bashki, për këtë komunitet, do të ketë një përkujdesje të jashtëzakonshme, e cila ka qenë lënë pas dore në gjithë historinë e demokracisë. Ktu është ndërhyrë në gjithë sektorët në të cilët deri në vitin 2013 nuk kishte as edhe një projekt, e jo më të bëheshin investimin të rrenë, të dukshme. Ne kemi transformuar mbi 60-70% të rrjetit energjetik të bashkisë Kryj. Ajo punë po vijon pa ndalim deri sa në gjithë territorin e bashkisë të ketë furnizim me energji elektrike me standarde bashkohore. Jemi ndër bashkitë e para të cilët po bëjmë një investim të tillë. Punë që nuk ka qenë vënë dorë mbi 40 vite. Ne jemi ndër bashkit që po transformojmë infrastrukturën rrugore ndër qytetase dhe në përfshatra. Duke filluar nga aksi kryesor i premtuar prej vitesh e prej dekadash, Fshkruj Thuman, i cili i ka nxjerrë nga izolimi gjithë ato banorë që banojnë në atë segment, por edhe të tjerë të bashkisë tonë. Kemi transformuar zemrën e qytetit kryes. Premtim i yni dhe i kemi kthyer dinjitetin qytetit kryes, që deri në vitin 2013 deri në 2015 ishte turp për të thënë zemra e qytetit të kësaj bashkie dhe kryeqyteti historik i shqiptarëve. Sot ka lezet të shkosh në qytetin e kryes.
Ne po punojmë fort, fuqishëm, edhe në lidhje me një shërbim tjetër, i cili vetëm premtohej në fushatë elektorale. Ne sapo kemi përfunduar ujësiellsin e qytetit të Kryes. Jemi në mes të punimeve të ujësiellsit të qytetit Fushë-Kryes dhe do të shërbej përfunizimin jo vetëm të qytetit, por për gjithë zonave rurale përreth tij. Mbi 60% e popullsisë së kësaj bashkie do të furnizohet me ujë të pishëm 24 orë pas përfundimit të këtij projekti. Kemi gati të gjithë projektet për furnizim me ujë të pishëm edhe të zgjësive të tjera të zonave rurale. Prandaj edhe kjo një premtim i mbajtur dhe po punohet fuqishëm për ta lënë pas krahave edhe këtë siklet që njerëzit e kanë vuajtur prej vitesh e prej dekadash. Ne kemi qenë edhe bashkijat të cilët e vuajtëm shumë atë fatkesin e 26 nëntorit të vitin 2019. Fatkesisht patëm edhe humbje jetësh. Por, pas asaj, pas ati gjënjëzimi të bashkijës tonë dhe të një pjesët mire të Shqipëris, ne përpunojmë fuqishëm me rindërtimin. Vëtëm në bashkijën tonë janë 1900 shpia të cilat do t'ju epin qytetarve falas. As njëherë në historinë botërore nuk ka ndodhë që një qeveri, një kryeministër të marë për si për gjithë barën financiare të rindërtimit. 1900 apartamente do t'ju apim qelësat ndorë dhe 2500 të tjera kanë marë grantë për riparimin e banesave të nivelit dëmit më pak. Ne jemi bashkia që po transformojnë mbrojësisht edhe infrastrukturën publike të lidhur me tërmetin, por edhe për shkak të amortizimit të objekteve, sidomos arsimore. Po bëhen 19 shkolla në territorin e bashkisë tonë, me një cilësi të jashtëzakonshme dhe me një shpejtësi shumë të madhe. Edhe kjo fal mbështetjes së kryeministrit. Ne jemi këtu në qytetin ku sa herë binte shi, gjysma e më tepër e qytetit kishte tmerr sepse përmbytej. Fatura financiare e çdo familje, çdo biznesi këtu ishte vit pas viti e garantuar dhe njerëzit ishin të tmerruar nga ajo përmbytje. Ne mbi bazën e fjalës së kryeministrit sapo kemi dorëzuar projektin, na është financuar dhe i kemi hequr tmerrin banorëve të këtij qyteti, duke bërë atë riabilitim të lumit që kalon në mes të Fushë-Kryes. Edhe kjo fal mbështetjes së kryeministrit. Ne kemi edhe shumë projekte të tjera përpara në vijim edhe për 4 vitet e ardhshme. Dhe siç ka treguar ky kryeministër, që për herë të parë pas 109 vite shtet një kryeministër, një qeveri po pyet për këtë komunitet, interesohet për këtë komunitet, ne nuk do të kemi një jo për asnjë projekt i cili do të shërbejë në përmirësimin e infrastrukturës dhe të jetës së këtyre qytetarëve. Prandaj i bëj thirrje gjithë qytetarëve të kësaj bashkie, gjithë njerëzve të mirë të këtij vendi, të votojmë njeriu që bëri të mundur këtë lloj transformimi, njeriu e vetëm që ka dëshirën dhe qëllimin dhe për kujdesin për këtë komunitet. Të votojmë Partinë Socialiste, të votojmë numrin 12 me datë 25. Faleminderit gjithë. Përshëndetje gjithë dhe faleminderit. Edhe pak ditë kanë mbetë nga data 25 prill. Kushdo njëri nga ju ka një angazhim shumë të madh për shkuar të votuar. Dhe të gjithë e dim se e vetë një fort që të shërbej, jo vetëm Kryes, por gjithë Shqipëris, është vetëm Partia Socialiste. Prandaj, Partia Socialiste nuk është vetëm e socialistëve, ajo është e gjithë shqiptarëve. Ju lutëm me datë 25, të gjithë të votoni numërin 12, të votoni Partinë Socialiste dhe Edi Ramën kryeministër. Faleminderit gjithëve, suksese kudo që jeni. Faleminderit. Mirëdita gjithëve, përshëndetje. Faleminderit që jeni mbledhur dhe që na ndoqët në këtë rrugëtim drejt zgjedhjeve. Ne ju takuam, folët, na bët pyetje, na emocionuat, na frymëzuat për të ardhur te kjo ditë. Faleminderit shumë. Edhe pse këto zgjedhje ishin ndryshe, rrugëtimi diktohej nga pandemia, ju respektua dy gjëra themelore: kujdesin për jetën dhe orarin zyrtar të vendosur. Faleminderit.
Unë në këtë rrugtim pas shumë gjëra, pas se si po transformohet fushkruja me një lagje moderne urbane. Unë lëviza në spital, ku pas një ekopark që merte për kujdesje për mjedisin. Unë shkova në Thuman, që me siguri do tjetë krenaria urbanistike e rindërtimit. Unë që është në Aramera, skatun të ri, ku takova fermer që duan të rrisin prodhimet e tyre bujësore për eksport më shumë. Dhe unë pa dyshim, pash projektin e ardhshëm të portit të Durrësit, që ka për ta kthyer Shqipërinë në një vend që do ketë zhvillimin më të madh turistik në Ballkan. Ndaj besoj se në të 25 prill ju të gjithë e dini se çfarë votojmë, çfarë duhet të ndajmë. Shqipërinë e një modeli tjetër që bazohet në sipërmarrje dhe në respektim të pronës dhe të biznesit dhe të individve me qëllim më shumë të ardhura për familjen dhe Shqipërinë atyre hiliqarëve të tranzicionit që e përdorin vetëm për qëllimet e tyre, gjithë interesin politik. Ne e dim shumë mirë që Shqipëria bëhet me vendosmëri, me punë, dhe ne e dim që duhet një leadership i angazhuar, një leadership që rezultatin e sheh si burimin kryesor të punës dhe që frymëzohet nga dashuria për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Dhe ky është Edi Rama. Këto zgjedhje për të gjithë shqiptarët do të thonë disa gjëra më shumë. Këto zgjedhje për gjithë shqiptarët do të thonë rindërtim të përfunduar në pranverën e ardhshme. Këto zgjedhje do të thonë vaksinim masiv për gjithë. Do të thonë paga më të larta për të gjithë. Do të thonë pa tjetër lehtësi për biznesin e vogël. Do të thonë pa tjetër dhe më shumë turistë në zonën tonë kaq të bukur. Daj, unë juftoj që me 25 prill të marim një vendim të rëndësishëm, vendimin e modelit ekonomik që duhet shkoj për para. Është e lehtë të votosh për Partinë Socialiste me 25 prill, sepse në qendër të vëmendjes ka njeriun. Prandaj juftoj, votoni numrin 12 për Partinë Socialiste dhe Edi Ramën. Përshëndetje të gjithëve. Shumë faleminderit për besimin, vlerësimin, mbështetjen, votën tuaj për të përfaqësuar 4 vite në Parlamentin e Shqipërisë. Ju jam të gjithëve shumë mirënjohëse. Shumë faleminderit që jeni gjithë këtu para zgjedhjeve të 25 prillit. Për të mbështetur dhe për të besuar votën tuaj Partisë Socialiste, ekipit fetues të saj, kryeministrit Edi Rama. Jam shumë krenare që jam sërish sot këtu dhe kam qenë pjesë e transformimit të Bashkisë Kruj. Të gjitha këto projekte që Arturi përmendi kanë qenë një fakt kontribut plotësisht i merituar për Krujën dhe qytetarët e saj bujarë. Faleminderit për votën tuaj, për mbështetjen tuaj, për marrjen pjesë në këtë proces transformimi. Procesi transformimi të Krujës do të vazhdoj, do të jemi sërish bashkë në këtë transformim. Kemi një vizion të qartë se si Kruja do të bëhet, se si Krujës do t'i kthehet shkëlqimi i saj. Pikërisht me votën, me mbështetjen tuaj, me votën në 25 prill, për numrin 12, për Partinë Socialiste, për kryeministrin Edi Rama. Shumë faleminderit gjithëve. Kënaqësi e madhe që jeni mbledhur edhe që keni siguruar gjithë të diell të bukur
Shumë faleminderit. Dielli po lindë sërish, po lindë sërish për Shqipërinë dhe Shqiptarët pas një periude të të mërshme. Pas një periude ku ju këtu në të gjithë Bashkinë e Krujës ishit në qëndër të një ciklonit vërtet fatkeqësie, të ciklonit të të mërshëm të tërmetit, ku humbën jetën njerëz që ju i njihni, njerëz si të gjithë ne që patën fatin e keq të mos ia dalin përballë asaj goditje vdekje përurse. Ju përjetuat atë të merë që Shqipëria e gjitha e përjetoi nga shumë afër. Ju i ndjetë më shumë se të tjerët lëkundjet e frikshme të tërmetit. Ju i patë fëmijët tuaj shumë të friksuar dhe ju ndjetë për ditë e ditë tëra me ankthin dhe pasigurinë e madhe të asaj që vjen mbrapa. Faktikisht, ajo ishte një goditje që do të kishte gjynëzuar dhe një elefant. E jo më një vënd të vogël, jo të pasur, si yni, por ne rezistuam. Ne rezistuam, ne këmbgulëm, ne provuam që në fund të fundit për masa e njeriut nuk matet në ditë mira. Për masa e njeriut nuk matet në festa dhe në gëzime. Për masa e njeriut nuk matet kur gjithçka shkon në fjollë. Për masa e njeriut matet në ditë këqija. Për masa e njeriut matet aty ku toka dridhet në nënkëm dhe atëhere ku njeriu ndeshet me forcën e një kundërshtie të madhe për balë. Aty ne provuam se me çfarë materiali jemi bërë. Aty ne provuam se çfarë karakteri kemi. Aty ne provuam se çfarë mund bëjmë së bashku përballë çdo të keqe dhe përballë çdo sfide. Dhe sot, në të gjithë këtë bashki, kudo ku të shkosh, shihen provat e rezistencës tonë, e këmbgulës tonë, e dëshirës tonë të madhe për të shkuar për te i fatkeqësive dhe për të bërë edhe më të fortë, edhe më të mirë dhe patjetër e solidaritetit ton vllazëror për të mos lënë vetëm asnjë familje, për të mos lënë vetëm asnjë shqiptar. Dhe sot nga Fushkruja ku po merr formën e vet përfundimtare një lagje rezidenciale, njësoj si ato lagjet rezidenciale të të pasurve, por këtu jo për të pasurit, por për më të prekurit nga ne. Për ata që kur s'do kishin mundësin ta kishin një shtëpi, si shtëpia që do të kenë së shpejti. Për ata që asesi s'do kishin mundësin, jo pas tërmetit, por as para tërmetit, ta ndëronin se do t'jetonin në një lagje me të gjithë parametrat e me të gjitha kushtet e çdo lagje rezidenciale në Europë. Po jo vetëm në Fushkruj, po edhe në Thuman, aty ku ishte zemra e fatkeqësis, aty por i merr jetë dita ditës shëmbulltyra e zemrës tonë, e zemrës tonë që rreh bashkë me zemrën e çdo njeriu që u prek nga fatkeqësia, e zemrës tonë që rre
bashkë me zemrën e çdo familje që ka nevojë për dorën e shtrirë solidaritetit, e zemrën sonë që rre, bashkë me zemrën e të gjithë shqiptarëve, duke filluar nga gjyshet dhe gjyshrit që kishin një nevojë alarmante për të dalë nga ankthi dhe nga pasiguria për i kërcënimit Covidit. Po jo vetëm thuman, po dhe mbupsh, edhe mbupsh po ndërtohet një lagje e re, një lagje ku fëmijët e bupshit, njësoj si fëmijët e thumanës, njësoj si fëmijët e fushkryës, do të rriten krejt ndryshe, nga si u rritën prindit e tyre, do të ndjehen pjesë e një Shqipërie tjetër. Deri dje, për para tërmetit, në ato zona, ato familje dhe ata fëmijë ishin më mbrapa se tjerët. Parafyturojnë se sa e bukur është. Falë rindërtimit dhe falë këmgulljes dhe besimit se ne duhet dalim më të fort nga tërmeti, ata fëmijë sot janë edhe për para shumë fëmijëve tjerë në zona tjera. Ata fëmijë sot do të dalin nga shpia dhe nuk do të kenë më këpucët me balt kur shkojnë në shkollë. Do të shkojnë në shkollë e në kopësht dhe do të hynë në mjedise plot dritë, në mjedise plot hapsirë, në mjedise plot përkujdesje. E pas shkollë, ata fëmijë do të kenë fushat e tyre sportive, do të kenë këndët e arkëtimit të tyre. Kus bashku me gjyshit e gjyshet, do të mund të ndjehen pjesë e një transformimit madh të këtij vendi, që ne kemi misionin të vazhdojmë, duke bërë të mundur që 25 prill vota e bashkuar për Partinë Socialiste ta çojë gjithë popullin shqiptar, ta çojë Shqipërinë përtej pandemisë në majën ku Shqipëria meriton, në majën ku shqiptarët meritojnë, në atë maj ku pa asnjë dyshim Zoti i ka dashur shqiptarët kur krijoi Shqipërinë. A keni parë, ku e keni parë? Një vend që në një hapësirë kaq të vogël të ketë pasur bekimin e kaq shumë mrekullive të mbledhura së bashku nga dora e Zotit. Një vend kaq i vogël që preket nga dy dete të ndryshëm, njëri më i bukur se tjetri. Një vend kaq i vogël me male të cilëve e ruajnë dëborën në të 12 muajt e vitit. Një vend kaq i vogël që përshkohet nga kaq shumë lumenj dhe që është vendi i dytë më i pasur në Europë për burimet ujore. Një vend kaq i vogël që ka jo vetëm detin, jo vetëm malet, po ka dhe territore fantastike me kodra, me fusha, me peizazhe, me liçene, njëra më e mrekullueshme se tjetra. E pra, pyetja që ne duhet i bëjmë vetes është pse vallë? Pse vallë ne nuk jemi ende në majën që ne meritojmë dhe në lartësinë e projektit që Zoti pati kur bëri Shqipërinë? Sepse Zoti ja dha Shqipërisë të gjitha, por ka qenë dora e mbrapshtë e robit që përgjatë gjithë historisë sonë e ka penguar këtë popull ta çliroj deri në fund talentin e vet jashtëzakonshëm, ta çliroj deri në fund energjinë e vet jashtëzakonshme, ti kanalizoj të gjitha energjitë e njerëzve të këtij vendi drejt të ardhmes në funksion të ndërtimit, jo të shkatrimit, në funksion të paqes, jo të konfliktit, në funksion të fëmijëve e jo të interesave të përveçme që kaq herë në historinë tonë i kanë rënuar,
interesat dhe qëllimet e përbashkëta. Sot, Shqipëria është njësoj si lagjet e rindërtimit. Ato ende nuk kanë mbaruar. Sot, Shqipëria është njësoj si kantieret e shkollave që janë në ndërtime sipër. Sot, Shqipëria është njësoj si kantieret e qendrave shëndetësore, kopshteve të qerdheve, që janë në ndërtime sipër. Atëherë, pyetja është shumë e thjeshtë. Duke parë se çfarë jemi në gjendje të bëjmë, duke i parë shkollat që kanë përfunduar këtu në bashkinë e Krujës, shkollat cilat kur nuk ishin imagjinuar deri disa vite më parë, janë realitet. Çfarë do bëjmë? Do t'i lëmë në mes? Do t'i lëmë përsëri në duart e mbrapshta që e kanë provuar dhe e kanë sërprovuar se nuk dinë ndërtojnë? Do t'i lëmë përsëri rrugëve, njësoj si rrugët që ulan rrugëve për para se ne të merim dhe tyren? Do t'i lëmë përsëri në mëshirën e fatit keq që i ka ndjekur dhe i ka persekutuar shqiptarët sa herë kanë shkuar pas Berihajit dhe i kanë rënë rrugëve të shkurtra që të nxjerrin gjatë? Merri me mend, asnjë popull në asnjë gjuhë tjetër përveç gjuhës shqipe nuk e ka shprehjen rruga e shkurtër të nxjerr gjatë. Pse vallë? Populli ynë ka qenë i detyruar ta thotë këtë fjalë që ne trashëgojmë brez pas brezi nga gjyshit, nga prindrit, e u a themi ka shpesh fëmijëve tanë, kujdes, rruga e shkurtër të nxjerr gjatë. Sepse, në historinë tonë, në momentet e ngjashme me këtë, kur lufta, mundimi, lodhja, mërzia, pakënaqësia, na ka vënë poshtë, kanë dalë ata cilët me fytyra të ndryshme, me emra të ndryshme, na kanë tërhequr pas Berihajit. Në kushtet kur ne na është dashur të bëjmë atë sforcën që bën diferencën. Në kushtet kur ne na është dashur t'i themi veres vazhdo. Në kushtet kur këmbët thonë u lodha dhe na është dashur që ne të vazhdojmë të ngjitemi, në kushtet kur zemra thot po plas, dhe ne na është dashur të vazhdojmë të ngjitemi, në kushtet kur mendja thot ej ndalo pusho, dhe ne na është dashur të vazhdojmë të ngjitemi, ne kemi shkuar mbas Berihajit. Është shfaqur Haxhi Qamili, i cili ka ofruar një rrugë të shkurtër. Hajde, mblidhuni, ti bim, dali ku dali, po dum babën, e kjo pun do zgjidhet, e jeta jon do bëhet fush me lule. E më pas janë rishfaqur të tjerë në kohë ndryshme. Besoj që gjithë atyre që janë pak më të rritur se sa votuesit e parë këtu, ju kujtohet shfaqja e Rapush Xhaferit. Rapush Xhaferi ishte i njëjti personazh që u shfaqur shqiptarëve në historinë e tyre her pas here për të përsëritur të njëjtin mesazh të asaj hije që na ndjek nga pas si një mallkim që na kap nga këmbët, që na bën të kthejmë rrugë, që na dorëzon në duart e cinizmit, të indiferencës, në duart e shernajës dhe të fajsimit njëri tjetrit për të apenguar këtë popull që të ngrihet në lartësinë e projektit që Zoti deshi për Shqipërinë. Dhe Rapush Xhaferi shkonte qytet në qytet, i shoqëruar me një karvan automobilash, njësoj si Luli sot.
Dhe çfarë bënte Rabu Xhaferi kur ndalonte dhe kur e pristin me këngë, me valle si shpëtimtarin? Rabu Xhaferi thoshte: "E jo burra, pse lodheni jo burra? Pse duhet shkoni në punë? Pse duhet mundoheni të gëdhijeni në katër të mëngjesit dhe të punoni tokën? Pse duhet ta vrisni menjen? Se çfarë do të bëhet nesër? Ja ku më keni mbu? Më jepni mu legët, unë ju jap dy fishin, ju shkonin kafene. Ju shkonin kafene, merrni me politikë. Ju shkonin kafene, merrni me futboll." Unë jam i bindur që këtu ka plot viktima të Rabu Xhaferit, edhe të Sudes, edhe të Vetbiut, që natyrisht u shfaqën me bekimin e Saliut, se ishte Saliu që ju thoshe shqiptarëve: "Ato lek janë pastra, investojni ato lek në këto banka, mos e qani kokën, jam unë këtu garanti." Dhe Rapushi çmeni gjithë këtë milet. Shitën njerëzit baktit, shitën njerëzit shpit, shite, shit, gjithë shka kishin, gjithë i mërshin lekët, t'i qoshin nga Rapushi që ju thoshte: "Ti mi jep një, unë t'jap dy, mi jep i qinë, t'jap 200 javën tjetër, mi dhe 200 javën tjetër, t'jap 400 javën e tretë, mi dhe 400, 800 i ke." Edhe u bëj jeta salore. Pallo, pallo, ku paske qenë, doli Rapushi. Gratë shkreta, shifshin burra dhe thoshin: "O Zot, o Zot, o Zot, o Zot, ishala është e vërtet." Po gratë nuk e besonin deri në fund, se gratë bëjnë nga 10, nga 12, nga 15, nga 20 punë ditë. Burrat edhe një punë që boshin e lanë. E dhe që ke o gru, isha me shokët, pimër aki, dhe i vonë, se kemi Rapushin tonë, mos u mërzit o gru. Mirë po erdi dita që duesh me mora të dyshin tjetër, se u rrit pjaca. Edhe doli Sudja, ju kujtohet, loja mbaroj, tha: "Oh, si mbaroj loja? Marelo, s'ka më. Edhe mi jep një, t'jap dy." U bon ato dy gishtat mund s'y këtu, e që rrunë gjithë Shqipnin. E u bon shqiptarët si pula qore që u dheshin për pjetë me zjarit që këshin des vetë. E sa vitin a u desh për ta marrë vetën? Sa vitin a u desh për ta marrë vetën? Kush më thotë sot që është i knajurë? Nuk e besoj. Sot, ti jesh i paknajur, është gjëja më normale. Unë jam i paknajur. Po t'isha i knajur, s'do isha këtu. Do isha në shtëpi. Po t'isha i knajur, nuk do dilja çdo mëngjes për të bërë aq sa mundem, me gjithçka mundem, që gjërat bëhen më mirë. Po t'isha i knajur. Po çfarë arsye do vazhdoja të luftoja me mishe me shpirt? Për qa? Ama, pyetja ime për gjithë ata që paknaqur është: si zgjidhet? Si zgjidhet? Zgjidhet duke ul? Zgjidhet duke u shtrije, duke flet gjumë? Zgjidhet duke i ra prapë rrugës shkurtër? Zgjidhet duke besu se Rapushi u ngjall e tashti boll me votu lulin bashkë me atë karvanin e automobilave dhe jeta prap do bëhet sallore? Me votu ata që ju i kanë thënë një herë punës mirëmjes dhe që çdo ditë kur kanë pas fatin dhe privilegjin ta drejtojnë këtë vend, vetëm i kanë bërë punët mrapsh apo kanë prish punët e tjerëve dhe të Shqipërisë? Zgjidhet si me tramvajin e Tiranës?
Si zgjidhet? Zgjidhet vetëm duke vazhduar të ngjitemi, zgjidhet vetëm duke provuar siç provuam përballë tërmetit, siç provuam përballë armikut padukshëm, forcën e karakterit ton. Për masa e një burri, se e kam me burrat, se gratë janë më të qarta. Për masa e një burri, nuk matet në ditë mira, por matet në ditë qia. Për masa e një burri nuk matet kur ecën në një rrugë të drejtë. Për masa e një burri matet kur ngjitet në një përpjet dhe kur nuk dorëzohet deri sa arrin majën që i ka vënë vetes për qëllim. Kush do kishte sukses pa punë, pa sakrifica? Cili? Cili nga ata që punojnë tokën e që prodhojnë nga puna me tokën do kishte mundur të mbijetonte, do kishte mundur të fitonte nëse do ishte dorëzuar para lodhjes, nëse do ishte gjunjëzuar kur breshri a merë gjithë prodhimet në vete, nëse do kishte kthyer shpinën tokës e do kishte shkuar mbas rapushve. Askush. Askush. Cila familje? Cila nga familjet tuaja sot? Kjo është më mirë se dje, nuk diskutohet. Se po të krahasojmë Shqipërinë e sot me Shqipërinë e djeshme, po të krahasojmë Shqipërinë e vajzës që foli si votuese e parë me Shqipërinë e nënës saj kur ka qenë votuese e parë, po nuk diskutohet. Shpitë janë më të mira. Shumë çka është më mirë, por patjetër që nuk ka vend për qenë kënaqur. Ama cila familje është dorëzuar? Ma thoni cila familje është dorëzuar? Më tregoni një familje nga familjet tuaja që është dorëzuar, që është ulur, që i ka besuar gjumit, që i ka besuar ndëjtjes këmbi këmb. Cila nga nëna tuaja rri këmbi këmb në shtëpi? Cila nga nëna tona, cila nga gratë tona gatuan këmbi këmb? Kujdeset për ne këmbi këmb. Merret me fëmijët këmbi këmb. E pra, shiqrin të gjitha nënat në çdo shtëpi. Pronto, gatitu, zgjuar, të parat që zgjohen, të fundit që flenë. Kështu edhe Partia Socialiste duhet të jetë e para që zgjohet, e fundit që fle, dhe kështu ne të gjithë së bashku me Partinë Socialiste, duke qënë të parë që zgjohemi dhe të fundit që flem, do të agjisim Shqiprinë në atë maj ku Shqipria dhe popullë shqiptar meriton. Qa ka Kroacia? Qa ka Kroacia më shumë se ne? Është një vend i bekuar, i bukur shumë. Por jeton më mirë se ne, ndërkohë që ne kemi më shumë. Zoti ka qenë me ne edhe më bujar se me kroatët. Kanë 4 milion banorë. 9 aeroporte, 9. 9 porta nga qielli. Të gjitha të hapura. Pse? Por shfrytëzuar në maksimum të gjitha ato bukuri që Zoti ju ka dhënë, bukuritë e natyrës, janë të gjitha aty për të kthyer në motor të ekonomisë atyre që jetojnë në një vend të bekuar, si yni. 4 milion banor, 9 aeroporte, vendi i 7 në bot, për të ardhurat nga turizmi. Po ne do të hapim 4 porta nga qielli. Ne do të hapim 4 porta të reja nga deti që këtu të vinë shumë më shumë udhëtar dhe turist nga gjithë bota dhe që të gjitha bukuritë, historitë, traditat, mikpritja, puna jonë të vijë në dispozicion të transformimit ekonomik dhe social
të gjitha familjeve që besojnë tek puna, të gjitha familjeve që i ngjajnë nënës, që urrin mbi kokë, që rrit fëmijët, që kujdeset për burrin, që kujdeset për më të moshuarit. Kjo është ajo që vendoset në 25 prill. Po kruja, po kruja, po kruja. Kruja është aty sot shumë e mirë se dje, se e kam fiksim në ata krytonët që të njëmi djath, djath, djath. Edhe nuk kuptohet është djath apo është djath. Djath, djemi djath, nëmi djath. Djath, që atë djath është? Të djath është qëfarë? Ku ishit? Për para se sa Arturi së bashkë me mua të pastron të plerat që ju këshin buluar atje. Plerat e djatha. Që ishin në dy anët e rrugës, majtës e djathës. Po me që jeni djathë, djathë. E keni fisin demokracia, poshë komunizmi. Vazhdojnë luftojnë komunizmin. Vazhdojnë luftojnë komunizmin që ka vdek para 30 vjetësh. Kërja sot ka marë një form tjetër dhe këtë nuk mund ta mohoj njeri. Po ujin, ujin që për 100 vjetë, mazalase, vinte, se ata që djathët që qeverisë në tjetë, thoshin nuk e qëmë do të ujin në kruj, se nuk e hudhim do të për pjetë dhe atje. Nuk e hudhim do të për pjetë dhe atje. Kështu që dhe atje ne dy gishta, atje me dy gishta. Këta kënej me dy gishta, ata anej me dy gishta, me dy gishta. Edhe dy gishta të ngojë. Dy gishta të ngojë. Në vënd të godës ujit. Po, gjithë transformimi asaj që është pa diskutim pjesa më e çmuar e Gjerdanit historisë sonë, Kalas Skënderbeu. Të gjitha këto janë të mjaftueshme vetëm për gjë, për të kuptuar se kush e bën edhe krujën vendin ku njerëzit jetojnë në mishënje, ku të ketë punë për gjithë, ku të ketë të ardhura, për gjithë ata që punojnë, dhe kush punon më shumë, të marrë edhe më shumë, pa diskutim. Sepse porti i Durrësit, që do e bëj Durrësin, Dubajin e vogël të Mesdheut, dhe që është porti më i madh turistik i Mesdheut, është porta ku natyrisht do të hyet për në Shqipëri, po është porta ku në radhë parë hyet për në Kruj, se kush vjen në Durrës edhe nuk dëshiron të ngjitet dhe të shoh atë vend të bekuar atje. Dhe çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që do ketë shumë më tepër punë, do të thotë që dhe shumë territore rrethorol që janë të mrekullueshme, do të transformohen. Do të lindin agroturizmat, për këtë arsye ne do t'japim 5.000 euro për çdo emigrant që është gati të kthehet, ose edhe nëse do të rri atje, të rri, po të investoj kursimin e veta për ta hap derën e shtëpisë babës, për ta kthyer në një bujtin dhe për të fituar nga shtëpia e babës më shumë se çfiton duke punuar për dikë tjetër matan detit. Këto nuk janë prallo. Këto janë pjesë e programit tonë që vazhdonë. Dhe, kër ne ja dollëm me tërmetin, kër ne ja dollëm me virusin, kër ne sot, pavarësisht se si jemi asë ndër të fuqishmin, asë ndër të pasurit e Europës, jemi atje lartë në tabelën e klasifikimit për ritmin e vaksinimeve dhe për shpejtësinë e daljes nga tuneli, si nuk ja dinë kemi ne, që ta ngjisim Shqipërinë në majën që meriton. Si nuk ja dinë kemi ne, kur nuk bëhet fjalë për përballur kundërshtinë e Zotit, bëhet fjalë vetëm për të përballur atë kundërshti që na vjen nga brenda, atë thirrjen e dembelizmit, atë thirrjen
e asaj paknajsisë cinike, atë thirrjen e përçarjes, majtas, djathtas, çfarë majtas, djathtas? Ku ka majtas, djathtas? Shqipëria është atje lart, majtas, djathtas është këtu poshtë. Këtu pyetja është si bëhemi bashkë dhe ngjitemi atje lart? Pa ngelur këtu tu ka për fyti majtas, djathtas. Çfarë majtas, djathtas? Si majtas, djathtas? Djathtas me lulin. Me lullin. Po pse, kanë kohë akoma burrat e gruajës që këta djathët që t'lujnë me kukla. A, lojnë me kukla. E me qa kukla, kukull që e kur disi Lirmeta, bashkë me Saliun. A mos, sa të Saliun e kanë merak, nuk duhet me e u prekat. Mo, mo. Se aji është një ju që i soli demokracinë. Po, po, not rogun. Që të mbyll, natyrisht ju që jeni këtu, nuk keni ardhë tu që t'ju mushmenin unë. Ju keni ardhë me menin top. Çështja është që deri në datën 25, derm der. Për t'ju thënë gjithve një gjë shumë thjeshtë. Në 25 prill, testohet karakteri. Programi ynë është karakteri ynë. Karakteri tyre është programi tyre. Kemi pa programi apo? Program me të heqë menjen. Program që i thotë se cilit ti vetëm ma jep edhe unë do të bëj jetën fush me lule. Vetëm ma jep, a mund të luta. Ma jep se vdiqa. Ma dhe, do jesh i lumtur me mu, po të lutem ma jep. Ma jep atë dreqë. Ma jep atë shejtan vot. Edhe unë pastaj do bëj për ty. Qa do ti, qa do? Qa do? Qa do ti? Do burs, ti do burs. Vetë të ma jep, po nuk diskutohet. Do të bëj bursën që të habitet mami dhe babi. Që të thonë ore si ka mundësi. Do me thënë që të thonë të keqen e rapushit. Se këtu u bo detikos. Po ti qa keti, pse i mërzit mi? Ha, pse i mërzit? Së po të fletë ajo. Ha, i shqetësum se nuk e merë dotë, se ke probleme ekonomike. Ti vetëm voto, më vla. Vetëm voto, votove. Po, martohuni, ju maj unë. Ju maj unë, më vla. Ju maj unë. 1.000 euro për qiftet e reja në mujë. Ju vetëm bëni nga GBG. Sa më shumë? 1.000 euro. A, mas 9 mujësh. 1.000 euro tjera. Po nona që ka, pëse që mërzitë me nona? Pensionit do të arrisë unë pensionin më. Ti vetëm ma jep nona. Unë do të arrisë pensionin. Nuk diskutohet, vetëm jep votën. Do të arrisë pensionin, po se disa do të arrisë. A disa do të arrisë. Që do të duket plaku 20 vjeç prapë ka e para. Ta bidesh. Vetëm ma jep. Kurse ti mos mërzitë se e di që ke sigurimet shoqërore shumë të larta, do t'i ullu unë. Ti vetëm ma jep, mjep votën. Do me thënë, do ulli sigurime shëgjërore. Pensioni nonës paguhet nga sigurime shëgjërore që pagu zonja. Zonjës do i ulli sigurime shëgjërore, nonës do i rritë pensioni. Si bëhet kjo? Rapush Gjoferi, rapushi, mjep i tjap dy. Mirë po, si thot krytoni, dardha shkrehet e ka bishtin mrapa, po ja hyne nga para të gjelë bishtin ngoj. Apo ja? Kërëtonët e kanë thënë këtë punë dardha. Nga që s'kanë pas dardha, ja kanë lonë atyre që kanë dardha. Do rrisim prodhimin e gjithshkaj. Por, në këtë rast, do ulim prodhimin e qumshit, do rrisim prodhimin e djathit. Keni paju shumë? Do më dhe lopët, do rrimbushim. Se djathin, do të ashtarë. Nuk ka nevoj me mje lopët fare. Fare, vetëm ma jepni mu, mjepni votën. Po, është e mundur, se ata kruton të djathë, sa punin për djathë e hanë me qeftë mëthë. Sa punin për djathë, kjo është programi i të djathëve. Keni paju djathë si kjo?
djath, me qep, për qep keni gondugur, me raki, raki në sel dashej, me tap e të paloga, tap, komplet, i vet tapën do me thonë, po është vet tap, e djatha, këta të luftojnë komunizmin dhe të sjedhin prosperitetin. O Zot, o Zot. Mirë po, e keni vure që kur Hansa punin për djatë, gjirojnë gomat, në për rrugë, e keni pa? Se ju duket si kur kanë ujë me gaz në stomak. Se u futet sapuni mre, fillojnë ato fluskat e sapunit, edhe ju dalin me rota. I keni pa makinat? Ju ka bë përshtypje? Ka i ndryshim karvani lulit me karvani e rapushit. Makinat. Se qunat e krujës i njofin makinat. Atura? Ta. I njofin makinat. I keni pa makinat? Sa qëtajnë taj? Si ka mundësi? Po kjo qajnë shpimi naftës, shpimi naftës, dhe po djegi naftë më shumë se gjithë Shqipëria në ato autokolonat. Se kam problem shpimin. Makinat më të shtrenjta, me gjamat zi. E dini ju kush është mrena në ato makina? Se rapushin mrena kishtë këta, këngëtarët, valtarët, dilshin, i shtroshin dhe rrugët me sheqer. Më thanë dhe lulit në legja kishin shtru rrugët me sheqer. Po, e vërtet, me sheqer. Me i fjallë, hajde o mëlsina jonë, na e boj jetën o mëlsin. Hajde, lullo, hajde. Hajde të moshat ligat, sheqeru boft jetëa jonë. E ke gojën si sheqer. Vetëm folë. Edhe i, mjaltë, mjaltë, mjaltë grenzash. Në ato makina, janë ata që me zipresin. Janë ata që me zipresin të hapin pra bingot. Edhe s'po jo them shusin metaforë, po po jo flasë për njerës konkret, me emra konkret, se ne patronazhistët këtë punë kemi. Ne shofim dhe mrapa gjamit. Pra ne janë tërbuo. Fuksat, thot, Likja, fuksat. Fuksat. Pa. Likja vdes për video. Vdes. E i duke që ku gjithi bëjmë video. Po qa fa i ka patronazhisti kur presidenti shko me kapuqë në kokë në fund gjithi lagzit, sigur është aji Hamit Matjani që zbritin divjak. President, me kapuqë në kokë. Diversant. President diversant, edhe thot, fuksat. Po që fuksësh? Që fuksësh? Po ty dhe me i maru mi tjetë, kur shef presidentin me kapuç dhe a bëj i foto. Si pës ja bëj? A i shkreti ka dash me shku me bo selfie, po ka thonë lese, po më kap diversanti edhe. Kjo është për të qesh, e kjo është për të qa. Kjo është për të vënë kuje, që në Shqipërinë e vitit 2021, ne duhet të kemi përballë këtë farë loj konglomerat me bingot, me drejtorët e policisë që shisëshin operacionet të banditët. A ju kujtohet sa oficer policie e mbra në kohën kur qeverisin ata? A ju kujtohet? Po nuk vriteshin se zdishin të luftonin. Vriteshin mbrapa shpine. Vriteshin nga telefonatat për ata tjerët, të atyre që janë këto makinat e lullit. E thoshin, po vinë. Ata pregatiteshin dhe vriteshin njerëzit e ndershën policisë shteti. Janë këto makinat, me zi po presin, një dalin nga makinat. Filloj bigjozi, filloj nga e para lidhja me gjithë farsoj kriminelash dhe policia shtetit prapë drejtohet nga influenca kriminelëve, janë ata doganave e tatimeve, se e kam dhe i me këta dyqanxhit të kryes, këta djathët. Ta shi këta ka rritë dyqon, biznes i vogël. Ne ja kemi bu taksën zero, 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 të vëshon zero. Ta shi për qa e dun lullin ta, mu të ma thonjë, do e qoj poshtë zeros kërë. Edhe unë po menosha, po bëja humor me këta shokët,
jam kurios çfarë do bëj ky për këtë punë. Do ta bëj premtim ky, nuk diskutohet, po si do ta thotë, do ta çojë në zero, e gjeti. Do t'ju jap 1000 euro në muaj biznesin. Do më thon dyqanxhit e Krujës, shesin ato të vetat, vje luli në fund muajit, na dhe 1000 euro të keqen vllaj. Po ka tregtar që hakët, po e kupton se çfarë menje duhet kesh, po çfarë menje kanë këta mu. Ore si u punon menja këtyre që thonë jemi djath. Ore ti Edi Rama nuk e do. Po shiqur më që se do. Ska ardh me të kërku krushi. Unë një më martum. Edhe grune këm tironëse, edhe krutone. Tashi unë nuk do shkoj ke i kruton një djath ti them shiko se unë si të duke, mi quni bukur, s'kam farë. Nuk i pëlqejnë qitjanët e mija, se këta janë modern ta. Këta qitjanët i kanë të merë, se këta janë modern. Këta janë Versace të gjithë. Mos më shqipë më fare, hiqë e fare, e ke këllaj fare, telekomandën, bum, i gujtë i ramë. Po ngele takse zero. Kurse me luli në të gjeret në qafë, luli e në taksat shkonolt. Se darda e ka bishtin mrapa pra. Se këshu o darë dhe bukur luli me pa. Po imagino që bishti ka. E ka bishtin me dy koka. Saliu në në ili. Imagino të shi. E merë luli në dhondër. Bo është gati për dasën. Në dasën së dvje dhondri, ore. Dvje saliu me ili, në dvin krushit. Me të të meru kamariere, kuzhinjere. Fise, fare fise, me thonë, oh, bu, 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 bu. A e këtore, me... Të djathë. Jatë 1000 euro, thotë. Në fundë, gjdo mui, 1000 euro për gjdo biznes. Rapushi, mori fungë, po ku të i gjej që të leje? Ma thoni, ku të i gjej? Po qaj 1000 euro, shma. Ata do vinë, do thonë, një gjo, ne fitumë, po, fitumë, këta me të gjishtat. Ta shirin, një gjo. U bo ka që vite që vdi që më pozita që loshme, sa kom unë këtu nga fitimi jo të të shi. Edhe kjo është inspektori taksa. Ka që du unë, ka që do a i tjetëri, e ke parësysh se a i tjetëri ka qenë makini, ka gjimu lullit nga mrapë. Po kur boni atë e që tha, rekord tha, e bona mrena ditës nga Saranda në Tropoj. Po si më qa është kjo? Qiklistë? Po qiklistë me kjo putë? Qa rekord është kjo? Unë isa nga Saranda, rrita në Tropoj, thyva rekordi. Për rekord në kujtë, si Saliu? Që thosht e thyva rekordin e notit. Not vetëm, tek pull, ndet, të nejt në ujë. Edhe gjithë në Facebook, sot ndeta 2 orë e 20 minuta në ujë. Po ka rob normal që rritë 2 orë e 20 minuta në ujë të folë me vete? E thyva rekordin, po pa tjetër më? Si, pa tjetër të të thysh. Do të thysh, u thyfësha unë mbri nga të qeshmet. O, Zot, falinderit shumë se nuk marrën këta. Shumë falinderit.